Bismillahi Rrahmani Rrahim Elhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. S'ka ulëse kjo. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshiruesit, falënderojmë Allahun, Zotin e gjithësisë. Mirësitë dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dashurin e tij dhe të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Allahut i lutemi të na dhurojë dije të dobishme, të na mundësojë vepra të mira e sa të jemi gjallë të na japi furnizim të pastër edhe hallall. Siç e kemi bërë traditë, me shpresën e të Madhit Zot, për ditë të marte, duke gdhirë nata e të mërkurës, ne rrimë së bashku për të parë A kështu mirë ishte për ditë të marte duke gdhirë nata të mërkurës, se kështu është nata para dita mrapa. Duke parë pyetjet që na kanë ardhur nga vëllezërit apo nga motrat, të cilat i kemi të depozituara për momentin, ndërkohë që nëse vëllezërit ose motrat mund të kenë pyetje direkt, mund t'i bëjnë me shpresën e të Madhit Zot. Atëherë po fillojmë me pyetjet. Meqë kjo është pak me vonesë, por nuk ka problem. Thot, a lejohet prerja e shpezëve, pra shpendëve, për kurban, kur njeriu nuk ka mundësi për më shumë? Zoti thot në Kuran, nuk e ngarkoj njeriun tej mundësive që ai ka. Pa nëse njeriu nuk ka mundësi të bëjë kurbanin që thot feja se pranohet si kurban, i cili ka disa kushte dhe kritere që duhet t'i plotësojë, si në moshë edhe në cilësi të tjera që duhet t'i ketë kurbani që të quhet kurban i saktë, në këtë rast njeriu nuk mund të shkojë tek alternativa të tjera se nuk ka. Po çfarë duhet të bëjë në këtë rast? Nuk e ka për obligim. Muslimanit i bjer një shtyllë e Islamit nëse s'ka mundësi, që është haxhi. I bie agjërimi nëse s'ka mundësi. I bie zekati nëse s'ka mundësi. E vetmja gjë që nuk bie asnjëherë është namazi dhe shahadeti. Kështu që nuk ka problem dhe njeriu nuk duhet të ndjehet keq. E para, e dyta, nuk është patjetër domosdoshmërisht që duhet bërë një gjak për Bajram se po s'u bë gjak u bë nami. Jo, mo s'ka mundësi, s'ka problem. E treta, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka, si me thënë, profetizuar këtë lloj situate. E ka parashikuar nga Zoti, jo nga vetja e tij. Bëri dy kurbane dhe tha, ky kurban është për mua dhe për familjen time, ndërsa ky tjetri është kurban për ymmetin tim, për pra për ndjekësit e mi, për çdo njeri nga ymmeti im që nuk do të ketë mundësi të bëjë kurban. Pra rri i qetë se kurbanin për ty e ka bërë krijesa më e mirë e Zotit dhe krijesa më e dashur e Zotit, Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, kështu që nuk shkohet tek alternativa të tjera. Thjesht Zoti e di mundësinë edhe gjendjen tënde dhe nuk duhet me u bërë merak fare. Burri më thotë se po deshe të rrish mirë me mu, lëre faljen. Dhe i thashë vetëm nëse vdes. Atëherë ai më shan dhe më ofendon pa pushim. Çfarë të bëj, pavarësisht se unë në çdo falje i lutem Zotit që ta udhëzojë. Allahu ta lehtësoftë, Zoti këtë njeri e udhëzoftë. Normalisht nuk lejohet në raste të tilla që t'i bindesh askujt, jo burrit, as babës, as kujt. La ta'ate li makhlukin fi ma'siyati al-khaliq. Nuk lejohet bindja ndaj krijesës kur kundërshtohet Krijuesi. Raste të tilla dhe situata të tilla justifikojnë femrën të kërkojë divorcin. Në këtë rast kërkimi i divorcit është hallall, mos me thonë që është detyrë dhe obligim. Sepse në momentin që bëhet pengesë për ta adhuru Zotin xhelle xhelaluhu, atëherë kjo kjo pengesë të largohet. Si largohet kjo pengesë? Me këshillim, ulesh, ia sqaron gjërat e ku dëgjon etj etj dhe nëse ai pastaj vazhdon me atë të vetën, duke ta vënë kusht jetën bashkëshortore apo faljen, atëherë zgjidhet zgjidhet falja dhe vazhdohen procedurat. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, Cilido që e lën diçka për hatër të Zotit, Zoti do t'e kompensojë me diçka që është më hajër dhe më e mirë. Kështu që neve nuk na lejohet të sakrifikojmë fenë dhe besimin tonë për askënd dhe në emër të askujt. Allahu mustaan. Zoti na ndihmoftë. Këto Kur'anët të cilët janë të ndarë me xhuze, a është njësoj si kur lexojmë në Kur'anin standard, njësoj është. Ka Kur'an që janë ndarë në 5 pjesë, çdo pjesë ka 6 xhuze. Ka Kur'an që janë ndarë në 6 pjesë, çdo pjesë ka 5 xhuze. Dhe ka Kur'an që janë ndarë në 7 pjesë, që ka i bie çdo çdo pjesë të ketë 4 e një çerek pjesë, domethënë që i bie plotësohet gjithë Kurani. Dhe ka Kuran që janë 30 ndarje, pra çdo xhuz për lehtësim, për ata që e përsërisin, për ata që nuk duan ta mbajnë gjithë Kuranin, si një lloj lehtësimi, kështu që nuk përbën asnjë lloj problemi. Vjehrra e motrës ka qenë duke dhënë shpirt dhe dikush ka bërtit dhe ka ngel ashtu pa i dalë shpirti një javë. Kjo është tip besytnie se shpirti kur e ka shkrujt Zoti me të dalë ka për të dalë. Po ka njerëz që besojnë se po të bërtasi dikush apo të bohet zhurmë, tremet i vdekmi, tremet dhe shpirti e si pasojë nuk del derisa t'i iki derisa t'i iki e tremja. Po këto gjëra nuk janë faktikisht të vërteta, janë muhabete Merre me lëng se mishi ka maru, tha i vjetri. Kur kam qenë i vogël, andej nga mosha 7 apo 8 vjeçar, faktikisht kjo është pyetje interesante shumë. Kur kam qenë i vogël 7-8 vjeç, kam marrë në market një poletang Unë nuk e di se si përkthehet kjo në gjuhën tonë, po diçka, ndoshta në ëmbëlsirë apo në diçka, që ka kushtuar 35 cent, por unë nuk i kam pas 30, unë kam pas 30 cent dhe i kam kallxu shitësit, më ka thanë ani m'i sill nesër. I kam thanë po dhe e kam ditë që nuk ja çoj. Kanë kalu vite dhe prej asaj kohe, por unë kur kaloj asaj ane po m'bin n'men shpesh herë dhe tashti para do kohe i kam çu më shumë se 5 cent, por hallallin nuk e kam lyp, m'ka ardh turp me i kallxu. Si me ja bo hoxhë thot, a me ja kthy a me i kërku hallallikun. Më mirë është me i tregu edhe ai normalisht që ka për ta bo hallall. Po elhamdulillah që ka njerëz që kanë ndjeshmëri të tillë. Unë mendoj se nuk është gjë kjo, po megjithatë më korrekte dhe më e saktë është t'ia tregosh që ky 0.5 centi që ka ngel apo 5, 5 cent që ka ngel, kështu kështu e ka historinë t'ia tregosh. Më e mirë është t'ia tregosh dhe t'i kërkosh hallallikun. Na ka ndodhur diçka paranormale, kemi qenë duke ndejtur me shokët bashkë dhe po tregonin disa histori të frikshme dhe në fillim menduam se mos e kishim nga frika, pastaj filluam dëgjonim muzikë nga dhoma tjetër, edhe pse nuk kishim hapur muzikë dhe asgjë nuk ishte në prizë. Dritarja e dhomës që është me shinë u mbyll nga hiçi dhe gjatë gjithë natës dëgjonim zëra nga dhoma tjetër. Ju nuk duhet të ishit frikësuar në këtë lloj situate, po duhet të kishit lexuar Kur'an. Po të lexojshi Kur'an, po të vendosshi Kur'an, po të vendosshi suren El-Bekare, do të largoheshin xhindët edhe shejtanët. Normalisht që kjo është shfaqje xhindësh. Pra xhindët, me që keni qenë në ato ujëra, të ngacmu, e kanë tregu veten që janë dhe ekzistojnë. Dhe kjo nuk është rast, dhe ky nuk është rast i rrallë, kjo ka ndodhur shumë shpesh me njerëzit, tregojnë nëpër vende të ndryshme, sidomos nëpër fshatra apo nëpër male apo nëpër lugina, që njerëzit kanë ngju ahenge, kanë ngju kur kanë pa s'ka pas asgjë, ose ju kanë gjujt me gur kur kanë pa s'ka pas asnjë njeri. Pra xhindët ekzistojnë, ne muslimanët e besojmë një gjë të tillë, kështu që ju s'duhet të vazhdojshit të trembeshit, po të lexojshit Kur'an, të falshit namaz, të ta pastrojshit shpinë nga kjo zhurmë dhe atmosferë që ishte krijuar. Ka ardhë një mesazh, po e paraqes këtu që inshallah ta kapi edhe faqen, këto mesazhet e famshme, kapet, shif aty poshtë. Nejse, thot para se ti të formoheshe në barkun e nonës,. Më fal, nënës, se kështu e ka thënë, para se ti të formoheshe në barkun e nënës tënde, Allahu të tregoi gjithë jetën nga lindja deri në vdekjen tënde dhe të pyeti nëse doje ta jetoje këtë në tokë 77 herë, ndërkohë që ti thoshe po për çdo herë. Kjo tregon se ti e ke parë dhe e ke ditur gjithçka për të cilën ti po jeton. Prralla me mbret. Prralla me mbret. Se nga i gjejnë këto gjëra nuk e di, po nuk ka dyshim që kjo nuk ka të bëjë fare me fenë islame dhe me besimin tonë. Fare, nuk ekziston një gjë e tillë. Doja të dija ku është ndryshimi dhe dallimi mes hoxhë dhe imam. Çdo hoxhë, çdo hoxhë mund të jetë imam, po jo çdo imam mund të jetë hoxhë. Çdo hoxhë mund të jetë imam, po jo çdo imam mund të jetë hoxhë, se njeriu mund të bëhet imam vetëm nëse di me lexu Kur'an, nëse di abdesin, nëse di rregullat e namazit. Ndërkohë që s'është hoxhë. Ndërkohë që nuk është hoxhë. Jo çdo imam është hoxhë. Por çdo imam mund të jetë hoxhë, se ai mund vetë mund të jetë hoxhë, po s'ka marrë emrin për imam. E qartë? Jo çdo hoxhë duhet të jetë imam, se mund të mos jetë imam, s'ka marrë emrin. Por jo çdo imam është hoxhë. Për këtë arsye feja merret nga hoxhallarët, nga njerëzit e dijes. Jo çdo kush që hyn imam apo është imam. Sepse ai mund të jetë me dije minimale që është imam. A është e vërtetë që nëse je shtatzënë kur të lind fëmija, nëse është vajzë një kurban e nëse djalë dy kurbana? Se për mua, me sa di, feja nuk bën dallime. Po, me sa di ti, po, kjo është e vërtetë. Po, feja dhe besimi thotë diçka tjetër. Për fëmijën vajzë bëhet një kurban dhe për fëmijën djalë bëhen dy kurbane. Dhe këtu nuk është puna e dallimit, po këtu është puna e gëzimit. Njerëzit në përgjithësi kur u jep Zoti çuna, gëzohen më shumë. Atëherë fatura është më e madhe. Po kjo nuk do të thotë që s'gëzohen kur Zoti u jep vajza, s'ka lidhje. Po ideja kjo është me fjalë. E rëndësishme nuk ka këtu punë dallimi. Nuk ka këtu punë dallimi, po këtu është urtësia e Zotit, urtësia e të madhit Zot. Ka thënë Zoti në Kur'an, "Wa laysa dhakaru kal untha" në suren Ali Imran, faqja e 6. Po ta lexoj suren Ali Imran, në faqen e 6 do të thotë "Wa laysa dhakaru kal untha", nuk është çuni apo djali si vajza. Mashkulli si nuk nuk thotë Zoti në Kur'an "Wa lirrijali alejhinne daraja". E burrat janë në një shkallë më të lartë se kanë përgjegjësinë mbi supet e amanetin. Kështu që na fal që po ta themi, po nuk e dim mirë këtë pjesë. Kështu që qetësohu. Isha në një varrim dhe ndalova tek një i afërm, por më tha që nuk lejohet të hysh brenda se ishe në varrim, a ka ndonjë gjë si e shpjegoni? Larg atyne, se janë shtu shumë. Këta janë besytni, këto gjëra janë besytni, nuk kanë lidhje me fenë dhe me besimin. Madje t'i besosh këto gjëra cënon fenë dhe besimin. Keni thënë që për këdo të presi kurban s'duhet në 10 ditëshin e Dhulhixhes të shkurtojë qimet apo thonjtë. Po qoftë se kjo ka ndodhur nga harresa dhe kujtohesh më vonë, stresi zero, nuk ka problem. Allahu thotë në Kur'an, Rabbena la tuakhidhna in nesina au akhtana, o Zot mos na e shkruaj për mëkat dhe për gjynah nëse gabojmë ose harrojmë. Ti je ke harresa, kështu që stresi zero. Jam martuar në një familje të madhe me vjehrrie dhe kunata, jam përpjekur të jem model në çdo drejtim. Kam menduar më shumë për të gjithë, për këta se sa për vete, s'kam gjetur kurrë të njëjtën gjë dhe asgjë gati, vetë i bëj të gjitha. Vjehrra më vuajti goxha, i shërbeva deri në fund, por asnjëherë nuk iu bë mirë dhe nuk tha asnjëherë për mua një fjalë të mirë derisa vdiq. Tani po vuaj me vjehrrin, ai ka vite që nuk ngrihet as për nevojat e veta, po edhe ai njësoj, asnjëherë një fjalë të mirë dhe asnjëherë nuk i bëhet mirë. Vetëm shan bërtet dhe mallkon. Tani frika ime hoxhë është mos më gjen gjë tek fëmijët ose ku kam gabuar unë. S'ke gabuar fare, je mashallah, Zoti t'rujt e Zoti t'dhon shnet dhe ymër, e gjithë këtë siklet që ti ke heq me këta krijesat, me këto dy krijesat, do ta kompensojë Allahu tek fëmijët e tu, tek shneti jot, tek burri jot, kështu që Allahu ta shpërbleftë. Me të vërtetë je shembull, me të vërtetë je shembull. Allahu të rujt. Familja ime nuk është praktikante në Islam dhe përveç agjërimit që e bëjnë çdo vit sigurisht, a më lejohet mua si vajzë të bëj kurban dhe nëse bëj një dele a duhet ta bëj vetëm për vete apo për gjithë familjen? Për familjen, për gjithë familjen. Përderisa familjarët janë me Ramazan, do të thotë se janë muslimanë, do të thotë se janë besimtarë, kështu që stresi zero dhe je ok. Allahu të shpërbleftë. Po hap një klinikë dentare dhe nuk kam informacion të saktë në lidhje me fazat e hënës. Më thonë disa që nuk duhet hap në kohën kur hëna është duke u mbushur. Desha të konfirmoj nga ty. S'është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Hape kur të të vijë mbarë edhe mirë. Dhe larg budallejve. Hoxhë i nderuar, dua të pyes për diçka që janë të implikuar shumë njerëz. Një person i familjes time të ka pyetur në lidhje me lejimin e fitimit nga kriptomonedhat. Po, ne jemi pyet qysh prej kohësh dhe kemi thënë që lejohet. Mirëpo, unë dua të sqaroj diçka më shumë. Këta janë futur me nga 1000 deri në 20000 dollarë. Që njoh unë këta njerëz që i njoh unë në një platformë digjitale që quhet Quex. Pra Z U E K S. Quhet e cila ka si kusht bazë që çdo anëtar që hyn në lojë, pra ndoshta që të hyn në në këtë marrëdhënie, duhet të fusi të paktën edhe 5 të tjerë. Dhe sa më shumë, aq më shumë këtij i shtohet fitimi. Nëse nuk fut njerëz ata të nxjerrin nga loja, pra është një lloj skeme piramidale online. Nuk sqarohet më shkruar po kështu të paktën ato që di unë. O vëllezër, kjo është gjë tjetër dhe fetvaja që kemi dhënë ne për kriptovalutat është gjë tjetër. Kriptovalutat nëse përdoren siç përdoren të gjitha monedhat e tjera në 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 shkëmbim valutor, që njeriu blen dhe gjen momentin dhe shet dhe ai menaxhon situatën, ose dikujt që merr vesh nga kjo punë thotë o vlla urdhno ma menaxho pra me shitje dhe me blerje kjo është hallall dhe e lejuar. Në momentin që futet në lojë foreksi, në momentin që futet në lojë kjo Quexi, në momentin që futet në lojë skemat piramidale, skemat piramidale ne kemi dhënë fetva prej nuk e di sa kohësh që skemat piramidale në tregti janë haram të ndaluara. Kështu që kjo është gjë tjetër dhe fetvaja jonë është gjë tjetër e rëndësishme, ti mund ta marrësh tani pyetjen time dhe t'ua çosh atyre t'i sqarosh. A pranohet abdesti nëse lyn trupin me një krem që të jep ngjyrë të kaftë për një muaj? Edhe kur të pastrohem ajo ngjyrë rrin prapë në trup. Nëse është krem që nuk krijon shtresë, pra thjesht e thith trupi dhe ndryshon ngjyra e trupit në të kaftë, siç thotë personi që ka bërë pyetjen, nuk ka asnjë lloj problemi. Kjo kësaj i bëhet analogji, analogji me vajin e ullirit. Ne kemi transmetime të sakta që i dërguari i Allahut sallallahu alejhi ve sellem lyhej me vajin e ullirit dhe normalisht që vaji i ullirit krijon një lloj le të themi shtrese të lehtë fare mbi flokë apo mbi trup që është Ke parasysh po ta lysh trupin me vaj ullini direkt dhe ta lajsh, ke parasysh si rrëshqet vaj ai uji mbi vaj. Mirëpo, feja këtë gjë e ka toleruar. Atëherë që nënkupton, nëse përdorimi i çdo lloj kremi përthithet nga trupi, po ndoshta depërtimi i ujit nuk është siç po të jetë dora fiks e pastër, Ka tolerancë. E nëse ky krem krijon shtresë, që do të thotë, nëse unë e grry, krijohet vendi thatë, atëherë është haram, nuk quhet abdesi, nuk quhet gusli dhe asnjë gjë. E njëjta pyetje vlen dhe për keratinën që përdorin gratë për flokët. Nuk ka asnjë lloj problemi dhe namazi dhe abdesi dhe gusli është i saktë. Jam nënë e tre fëmijëve, një djalë dhe dy vajza. Fal pesë kohë namaz. Kam një problem me burrin, ai loz bixhoz dhe jam munduar shumë me largu nga kjo rrugë dhe i kam treguar që kjo është haram. Dhe çfarë sjell ai në shtëpi me këto para është haram, nuk më dëgjon, më ofendon. Më ofendon pa ndalur dhe nuk len fjalë që i nxen goja pa ma thënë. Dhe asnjë lek nuk ma jep. Nëse më jep për barna, e nëse i blej prapë më del telashe se më thotë s'ke pas nevojë tjetër herë i blen dhe për fëmijë me zor jam marrë tu ju lut më jepni një këshillë. Ça të thotë hoxha për këtë lloj situate nëse është e vërtetë? Allahu ta lehtësoftë. Allahu ta lehtësoftë. Nuk di se çfarë të them për këtë lloj situate. Por më kujtohet hadithi i Hindit, gruas së Ebu Sufjanit, që tha, o i dërguari i Allahut, burri im e ka dorën shumë të shtrënguar. A më lejohet mua që të marr për veten time dhe për fëmijët e mi çfarë na duhet si e nevojshme? Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, merr çfarë të nevojitet ty dhe fëmijëve të tu. Pra nëse ti s'ke rrugë tjetër, s'ke zgjidhje tjetër, s'ke atëherë merr çfarë të mundesh me marr dhe nuk ke gjynah. Gjynahet i mban ai. Po Habib. Me Euexin. Exuexin. Po. Dhe ky profesor i çon ca sinjale. Dhe unë i kam dhe sinjalet janë kjo çështje. Kjo çështje është bixhoz. Do të thotë, është e ndaluar nga fetarisht. Është e ndaluar nga fetarisht pjesa e fushës. Kam se kjo çështje është pjesa që Habib. Fut bas. 1000 dollar. Shkoj larg, ndodhi nga po shkoj po shikoj që ti kanë Në këtë rast ai profesori merr lekët e këtyre, ai fut 1000 dollarë në Suez dhe përdor lekët e këtyre los futures atë bixhozin që është e ndaluar dhe këto i shpërblen me X vlerë monetare. Pra ti je me mendimin tim. Pra kemi një vëlla këtu që kemi këtu afër, i cili është më i specializuar në këtë fushë dhe thotë atë që ne e kemi thënë qysh në fillim, që këto platforma janë thuajse bixhoz. Madje Equexi që lexuam ne pyetjen pak më herët qeka e pastër fare. Ndërsa Forexi është e ngjashme me të, po edhe ajo të njëjtën skemë ka, domethënë etj etj. Pra ka mbrenda xhehaletin, xhehale pra ka pasigurinë, ka edhe këtë tjetrën që ngjason me atë që është lidhja me fatin, po të qëlloj etj etj. Kështu që është haram. Dhe ndoshta prej fetvave të para që kam dhonë qysh kur kam ardh në Shqipni e maj mend, ka qenë një vlla ose nga Lushnja ose nga Fieri, më ka pyet ke lokali që ka qenë atje. Edhe thash o vlla unë nuk e kuptoj këtë pjesë, më solli një libër për Forexin gjuhën angleze, pra bëhet fjalë 2002-shin, 2003-shin. Edhe ma ka përkthy pothuajse të gjithë librin, edhe unë me ato dije që kisha, domethënë, dhash fetvan që nuk lejohet. Me atë vlla jam taku ose vjet ose parvjet në haxh, ai ka shku në Amerikë tani, edhe falënderon shumë që ja kam dhënë atë fetva se i ka ndryshu jeta. Sepse tha unë tha vetëm lejsha pare, duke menu se e di shumë mirë se se si funksionon etj etj. Tani elhamdulillah ka dhënë Zoti jetë të lumtur. Kështu që elhamdulillah jemi pra në të njëjtin mendim Allahu të shpërbleftë vëlla. Desha t'ju pyes nëse bën kurban për Bajram, është e detyruar të mbahet një pjesë për vete dhe një pjesë për familjen dhe një pjesë për të varfër, apo mund ta shpërndash të gjithën nëse nuk do ta konsumosh të mish. Lejohet ta japësh të gjithën, nuk ka asnjë lloj problemi. Sa herë që gjyshja zihet me mua, më thotë, do t'ia lej amanet Allahut që të dal fantazën. Kjo quhet gjyshja vampire. Mos e vrit mendjen se nuk del dot fantazëm, jo. Po thjesht do me të tremb ty. Dhe që mos e vrit mendjen, stresi zero. Edhe ti qesh me të madhe, thuj unë do të bëj hall. Thuj gjyshes kur të m'dalësh ti fantazmë unë do të bëj hall. Thonë që kur merr bukë me veten në punë dhe ta kthesh prap mbrapsht në shtëpi, nuk bën ta hanë atë bukë beqarët e familjes. Këtë gjë unë nuk e besoj, po si t'ja bëjmë se bëjmë shumë debat me gruan. Thuj grus pyeta hoxhën, i çova mesazh, e lexoi mesazhin dhe tha hoxha thuj grus mos u bëj merak se nuk ka asnjë lidhje, fare, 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 stresi zero. Nga i kanë gjetë mër burri thotë, nga i gjejnë valla, nga i kanë gjetë mër për Zotin. Vallai këto është për t'i regjistru për Zotin, për të boj libër, vallai, për Zotin. Ishalla i shkon mendja nanjonit ta boj libër këtë muhabet. Besytni. Me A, me B, me C, simas fjalorit. Kur kompensojmë ditët e agjërimit, nëse për arsye jo shumë të mëdha mund ta prishim agjërimin, a ka të njëjtin gjykim si prishja e ditës së Ramazanit? Jo. Thjesht e ke prishë dhe kaq, nuk është si prishja e ditës së agjërimit të Ramazanit. Pse? Sepse dita e Ramazanit ka dhe shenjtërinë e kohës, kurse kjo nuk e ka, për këtë arsye e zëvendëson thjesht dhe s'ka asgjë. Thonë që nuk iket për qoka për vdekje kur është ditë e hënë. Nuk e di se nga ka ardhur kjo gjë, pa është edhe kjo larg budallenjve? Po, fiks. Kjo është fiks fare. Larg budallenjve. A na pranohet kurbani nëse paratë i dërgojmë në xhami dhe e bëjmë nijet për kurban, pra nuk e brejmë, nuk e prejmë kafshën dhe të ndalim për familje dhe ta shpërndajmë personalisht. Nëse xhamia ka hap një, le të themi, seksion që i merr paret e kurbaneve dhe i bën kurbane dhe i shpërndan siç e shohin ato të arsyeshme, siç bëjmë ne vit për vit, ok, je në rregull, je ok, je shumë mirë. Ama në qoftë se ti thua i lejke arka xhamisë, edhe kur shkon ai zotnia që merr arkën e xhamisë, thotë o 150.000 lekë për shembull siç ishte këtë vit, ose 150 euro, ku dëgjon sa mund të jetë shifra e kurbanit. Edhe merr i çon ke dritat, i çon ke uji, i çon ke parfumi i xhamisë, i çon ke tapeti, në këtë rast ata janë në rregull, ata janë në kokërr të rregullit, janë mirë fare, ndërsa ti ke Zoti je mëkatar dhe gjynahqar sepse nuk ke bërë kurban. Nuk ke bërë kurban, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë, kush nuk bën kurban mos t'i afrohet faltores tonë. Pra kush nuk bën kurban duke pas mundësi, mos t'i afrohet faltores tonë. Pram, pra mbrëm, mbrëm, pashë një ëndërr, ni gru më thojke, pra një grua i thoshte, boj thojt se nuk ta prishin abdesin. Elhamdulillah. Ja, kjo është menja një femre, elhamdulillah. Fle gjumë, tu e pas menin ke thonjt, a prishet abdesi me i bo thonjt, apo edhe i del në ondër njona, dhe i ka dhonë fetva, i ka thonë, jo, nuk ta prish abdesin. Se, thot, pytja, se ondra po më duket si një shenjë. Po, ëndrra është një shenjë që kjo nuk është e vërtetë. Saktë, se ka ca ëndrra që komentohen me të kundërtën. Ka disa ëndrra që komentohen me të kundërtën. Ti e paske ëndrrën me të kundërt. Kështu që përderisa në ëndërr të ka dalë që s'prishet abdesi po bone thonjtë, e kundërta është e vërtetë, prishet abdesi nëse bën thonjtë. Na është bërë një pyetje, a e heq dot Zoti veten e tij nga ekzistenca? Kjo pa ma vështirëson pak mendjen dhe trurin tim. Thënë pyetje budallaqe ose pyetje idiote. Pyetje që nuk ekzistojnë, që nuk funksionojnë. Kështu që këto lloj gjërash njeriu duhet t'i hedhë mas shpine dhe mos të mendojë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, nëse i vijnë dyshime dikujt në besim të thotë,. Allahu, Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahu, Allahu është Zoti im, Allahut nuk i bëj ortak, nuk i njoh atij shok, nuk i bëj atij rival. Ta përsërisi këtë disa herë edhe mjafton. Eudhu billahi minash shejtanir raxhim, la ilaha illallah, edhe kaq mjafton. Edhe mos u merr me budallaqet. Budallaqet pyetje kam për qëllim. Dikur para ca vitesh morëm një nus tek një person për familje, nuk e mbaj mend a na përmirësoi apo na përkeqësoi, po ka kaluar goxha kohë dhe tani u kujtova që e kemi akoma. Atëherë bëhet një tretësirë ku i led ujë, hidhet kripë, hidhet edhe uthull dhe i lexohet Kur'an dhe pastaj futet nuska aty brenda dhe hapet aty brenda, nëse ka shkrim e prishim shkrimin aty, nëse Ka diçka tjetër e lejmë aty në ujë për disa orë, pastaj ujin e derdhim ku të dush me me bismila nëse e hudh diku jashtë apo diku, nëse e hudh në banjo normalisht bo bismila para se me u fut në banjo dhe atë gjënë lëre të thahet dhe pastaj ndezi zjarr edhe e djeg edhe e ke pushkatuar magjinë apo nuskën apo çdo që të jetë. Mund të jetë edhe me ajete Kurani, po ne po themi më e keqja sikur të kishte diçka tjetër. Kam dy pyetje, punojmë bashkë me një vëlla nga Durrësi dhe kena një debat që nuk mund ta zgjidhim vetë, prandaj po të pyesim ty. Ai thotë nuk bën të hash në një restorant ku ka mish viçi dhe mish derri. Dhe po më thotë mund të hash diku tjetër ku nuk ka mish derri. Po në vendin ku ne jetojmë këtu në Gjermani ka shumë pak restorante që nuk kanë mish derri. Unë i them, nuk ka lidhje, edhe nëse ka aty mish derri, ne mund të hamë mishin hallall, pra mishin e viçit dhe jo mishin e derrit. Ka të drejtë shoku jot në qoftë se skuqen apo piqen në të njëjtën zgarë apo në të njëjtën enë. E nëse ka dy zgara të ndara, veç e veç, apo enë në vete, lejohet. Dhe pyetja e dytë, ne të dy punojmë në një restorant ku ka mish derri dhe alkool. Dhe tani po pyesim, paret i kemi haram apo jo? Hajr, inshallah, po Zoti. Ju e keni për obligim që të gjeni një punë që s'ka problematika, Dhe në momentin më të parë që e gjeni punën pa probleme, duhet ta leni këtë punë dhe të shkoni tek puna që është hallall. Nuk ka dyshim se të punosh me mishin e derrit dhe me alkoolin është haram. Zekatin nuk arrita dot ta jap për Bajram. A lejohet ta jap në këtë Bajram? Ka diçka që nuk shkon ke kjo pyetja. Nuk arrita ta jap në Bajram. Zekati nuk jepet në Bajram. Zekati e ka nëse parat e mbledhura arrijnë një kuotë të caktuar dhe kjo kuotë rrin një vit, atëherë obligohesh me dhënë zekatin. Mund të jetë për Bajram, mund të jetë para Bajramit, mund të jetë mes Bajramit, mund të jetë anash Bajramit, mund të jetë majtas Bajramit, mund të jetë djathtas Bajramit. Mund të jetë lart Bajramit ose poshtë Bajramit. S'ka lidhje me Bajramin ky muhabet. Për shembull, unë i bëra 9000 euro me datën 10 shtator. Dhe kjo shumë nuk u prish deri me datën 1 shtator të vitit të ardhshëm. Obligohet me dhënë zekatin, s'ka lidhje me Bajramin. O Ramazan, nuk ka lidhje me Bajramin fare. Po Habib. Po, mund të jetë pyetja për zekatin e fitrit. Po. Nuk e ka dhënë zekatin e fitrit, sadakan e fitrit, nuk e ka dhënë për Bajram. A ta jep Bajramin tjetër? Jo, nuk jepet, ka mbaru. Ai edhe po t'jepet mas namazit quhet sadaka, jo më Bajramin tjetër. Kështu që Allahu ta lehtësoftë. Unë jam e vetmja që punoj dhe mësova sot se kur bëhet kurban e bëjnë paguajnë gjithë gjithë nga një pjesë. S'ka lidhje, nuk e di nga i gjejnë këto gjërat. Kurban bën kryetari i familjes për gjithë anëtarët. Mund të japi dhe dikush nga anëtarët e familjes, mund të japi. Mund ta bojë dikush nga anëtarët e familjes për gjithë familjen, mund ta bojë. Stresi zero. Kam një problem me të dashurin tim është shumë xheloz, vetëm me ruan, nuk ka besim tek unë, por nuk është se e shpreh, por e shoh që gjestet e tij dhe unë kam dy vite me këtë dhe është shumë çun i mirë, por më jep shumë stres dhe ankth me këto gjestet e tij të xhelozisë dhe të mosbesimit ndaj meje. Mirë është që këto gjëra të sqarohen, sa jeni në kohë, sa nuk keni shku në martesë, në dasëm, sa s'jeni bo me fëmijë. Është mirë që këto gjëra mos t'ia thush hoxhës, t'ia thush burrit, këtij çunit me të cilin ti je e fejuar. Hajde këtu, mu nuk pëlqen kjo gjëja. 1 2 3 4 5. Nëse ti nuk ke besim tek unë, atëherë më mirë I japim fund këtij muhabeti edhe gjithsecili të shofi jetën e vet edhe nuk dihet çka bo Zoti kismet për secilin. Kështu që jo hoxhës, ulu me zotnin në fjalë edhe ndaj muhabetet. A është haram që të lexojmë Torën dhe Biblën për me mësu dhe prej asaj besimin? Ne duhet ta mësojmë fenë dhe besimin nga Kurani, nga syneti i pejgamberit alayhi salatu wasalam. Masi ta kemi marrë, masi të jemi ngopur, masi mos të kemi asnjë pyetje më dhe jemi, si me thënë, imunizuar dhe na duhet ta mësojmë për të ditë si të komunikojmë, për të ditë si të debatojmë, për të ditë si të ngrejmë një muhabet me dikë që është nga fetë dhe besimet e tjera lejohet. Por njeriu po nuk pati po nuk qenë tej ngopur me dijet islame për veten e tij, nuk lejohet sepse fillojnë pastaj dhe përzihen kabllot dhe gjonat dhe pastaj vetëm t'ju jap një shembull. Thotë në rregullat e transmetimit të hadithit. Thotë nëse sahabiu, shoku i profetit alayhis salam, flet për një çështje që ka të bëjë me gajbin, të fshehtën, Konsiderohet sikur me e pas marrë nga Pejgamberi alejhi selam. Pse? Sepse thotë nuk ka mundësi sahabiu, shoku i Profetit, të flasi për çështje që kanë të bëjnë me botën gajbit, metafizike, botën e fshehtë, pa pas një informacion nga Pejgamberi alejhi selam, sepse nuk është puna prishet abdesi apo s'prishet abdesi. Është puna gajb. Kanë thënë përveç se, dëgjoje sa e bukur, përveç se ky, nëse ky sahabi është vërtetuar nga biografia e jetës tij se ka pas lexuar librat e mëhershme. Për shembull, Abdullah ibn Mesudi tha diçka që ka të bëjë me jetën e varrit, tha diçka që ka të bëjë me Zotin apo me melajket me botën tjetër. I merret argument i padiskutueshëm. Pse? Sepse Abdullah ibn Mesudi s'e ka lënë ndonjëherë Medinën dhe jeta e tij ka qenë vetëm në Medinë, s'ka lexu asgjë dhe asnjë lloj gjëje që vërteton se ai të ketë lexu apo mësu. Abdullah ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As kur ka shku në Egjypt, ka lexu librat e tyne. Çfarë thonë dijetarët? Këtij personi, këtij sahabiu, nëse flet për gajbijate, nuk i merret fjala. Jo kur flet ka thonë pejgamberi sallam, se kur thotë ka thonë pejgamberi sallam, mbaroi historia. Por nëse ky sahabi thotë në botën e engjëjve ndodh kështu, s'i merret për bazë. Po mirë ky njeri për shembull, a nuk e din kët gjithë ideja është me e rujt në maksimum. Gjithë ideja është me e rujt në maksimum. Pra këtë e solla si shembull. Kam dëgjuar që kur ke një biznes ose punë tëndën të përgjithshme, thonë që nuk lejohet që të punosh ditën e Kurban Bajramit. A është vërtet kjo gjë? Jo, s'është e vërtetë. Përkundrazi atë ditë mund të bësh pazar më shumë se të gjithë ditët e tjera. Për shembull ti ke pastiçeri, ke ëmbëltore, ke bar kafe, atë ditë njerëzit falin bajramin vijnë gjithë, me hëngër akullore, me hëngër bakllava, me hëngër redhani, me hëngër kadaif. Kështu që mos e vrit mendjen, je okay. Bëj tregti edhe për Bajram. A mund të falësh pa tapet, pra atë sexhaden që falen në përgjithësi muslimanët, lejohet me u fal mbi pllaka, mbi dërrasa, në tokë, në mal, në fushë, në anije, në avion, kudo lejohet me u fal, kështu që mos e vrit mendjen, nuk duhet, se ka njerëz që thotë, ngaqë shohin muslimanët që vazhdimisht shtrojnë diçka, mos është edhe patjetër, jo s'është patjetër. A shkohet në varreza ditën e Arafatit apo të shkojmë një ditë përpara? S'ka argument. Njeriu mund të shkojë se mund të qëllojë ditë pushimi e ku di unë etj. Okej, nuk ka problem. Po që ta besojë se është mirë dhe sevap, nuk ka argument. Hoxhë i nderuar, mund të bësh një video të na shpjegosh se cili është dallimi mes umres edhe haxhit. Ka shumë dallim. Umreja mund të bëhet në çdo kohë të vitit. Haxhi bëhet vetëm në një kohë fikse. Umreja ka katër veprime. Haxhi ka 5 ditë veprime. Kështu që kanë dallim shumë nga njëra tjetra. Kanë të ngjashme, po kanë dallim. Nëse e prishim agjërimin e ditëve të Dhulhixhes, a duhet ta kompensojmë atë ditë? Jo. Agjërimi në këto ditë është synet, kështu që s'ka asnjë lloj problemi. Më ka ndruar jetë djali dhe nëse i bëjmë të tretat dhe të, dhe nëse i bëjmë të tretat dhe shtatat, dikush po më thotë që me prej një pulë, dikush tjetër thotë diçka tjetër. Çfarë të bëjmë për tretat dhe për shtatat? Asgjë fare. Boni dua, boni lutje, Allahu e mëshiroftë qoftë i xhenetit dhe nuk bëhet asgjë nga këto gjërat. Pra nuk është kusht patjetër, as, as nuk është e thënë, as nuk është e shkruar askund që në të treta apo në të shtata shkruhet diçka apo bëhet diçka. Para disa ditëve kam gjetur në rrobat mia një pe të kuq të lidhur me nyje, desha të di a mund të jetë kjo magji, po s'qe kjo magji, s'ka magji. Po s'qe kjo gjëja magji, nuk ka magji. Kjo është magjia, kjo është fiks magjia. Ça duhet me bo, duhet me marrë një tretësirë, thamë, me ujë të kënduar, e përzier me uthull dhe me kripë, hidhet kjo gjëja që ke gjetë ti peni i kuq aty mrena dhe zgjidhet aty mrena. Po nëse është e qepur në rrobë, bashkë me rrobën, futet aty mrena dhe zgjidhet aty mrena. Nëse nuk është e mundur, këputet a pritet, e rëndësishme dhe lihet aty. Dhe pastaj e marrim e djegim. Edhe Allahu e lehtësoftë. A mund të agjëroj ditën e Arafatit edhe pse nuk e kam mbyllur akoma borxhin e Ramazanit? Absolutisht që po, s'ka asnjë lloj problemi fetarisht. Pra njeriu mund të agjërojë ditët ditët e Dhulhixhes edhe pse s'ka plotësuar Ramazanin. Mund të agjërojë ditën e Arafatit edhe pse s'ka plotësuar Ramazanin. Ne kemi thonë që më e mira është që ditët e Ramazanit të kompensohen kur në dhjetëditëshin e Dhulhixhes, sepse janë ditët më të mira të Allahut. Janë ditët më të mira të Allahut, është mirë që ky adhurim i agjërimit bëhet në ditët më të mira të Zotit, pasi s'ka ditë më të mira ke Zoti se sa ky dhjetëditësh, për këtë arsye kanë thënë dijetarët, pëlqehet dhe preferohet që të bëhen ditët e Ramazanit në dhjetëditëshin e Dhulhixhes. Vajza ime e madhe xhelozon shumë për të djalin. Pra vajza motër xhelozon për djalin. Për këtë arsye thotë, ajo flen në një krevat me ne. Mirëpo familja e burrit më thuan, pra më thonë, që të mos flej në mes sepse e kap ndonjë sëmundje që në kohën që flen në mes nesh dhe s'ka ilaç që e shëron. Unë dhe burri praktikojmë fenë dhe nuk besojmë në këto gjëra. E vërtetë është, nuk besohet në këto gjëra. Prralla. A mund të ketë ndonjë thënë, domethënie nga ana mjekësore, pasi fëmija rri në mes dhe shkarkimi i frymës nga ana e dy prindërve derdhet ke fëmija, kjo është çështje tjetër. Po si besytni s'ka lidhje. Si besytni s'ka lidhje. Nga ana mjekësore, shkencore duhet me pyet ata që janë të fushës, pra nuk është fusha ime. Megjithatë unë do të këshilloja prindërit që në raste të tilla të gjejnë një zgjidhje tjetër për të kuruar këtë xhelozinë tek fëmija, të lexojnë rreth kësaj teme, të të të, të ofrojnë gjëra që ta largojnë këtë xhelozinë që ka fëmija ndaj fëmijës. Një praktikë thotë këtu tek ne që e bënte njëri nga kasapët me kurbanët, që do të thotë ai i priste me nijet kurbani dhe pastaj i shiste për kurban dhe ata që e blenin e quanin këtë si kurban. Jo, kjo nuk quhet. Vallahi kjo nuk quhet o vëllezër, për Zotin. Kurbani është me përcaktim. Pra është ndryshe kur ne 10 veta i kemi dhënë lekët për 10 kurbane këtij kasapit dhe ky i bon kurbanet tona, s'ka problem edhe po s'i boni me emër, s'ka problem. 10 kurbane, ky i bon 10 kurbanet, një bismillah, Allahu ekber, bismillah, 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 bismillah. E kryu, e kryu kryu detyrën, megjithëse më e mirë është që për çdo kurban menoj, po edhe po ashtu nuk ka problem, ka tolerancë, nuk ka problem. Ama që kasapi vjen dhe i bën kurbanet, edhe hajde vëllezër merrni kurbane, kjo nuk quhet fetarisht. Kjo nuk quhet fetarisht. Kështu që ka dy gjona këtu. E para ky robi, ky personi duhet pendohet tek Allahu, edhe s'e ka ditë ndoshta, ka menu se kështu vlen, po nuk funksionon. Pra unë kasap, thotë, e blej 500 dele. Edhe i pres, edhe vëllezërit vinë, ma jo, nuk funksionon kështu. Nuk funksionon kështu. Duhet nijet për çdo kurban. Duhet nijet për çdo kurban dhe Allahu e din më së miri. Atëherë shkojmë tek pyetjet prap. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kemi bërë djalin synet kur ka qenë 5 muajsh i vogël, por e kemi bërë shpejt e shpejt. Na ka thënë mjeku e nuk kemi pas mundësi me e bo aminin. Pa e kanë bo synet pa bo aminin. Mos e vrit mendjen, hiç fare. Nuk ka nevojë synetlliku për amin. Funksionon pa amin. Stresi zero. Në disa vende e kanë traditë që njerëzit e vdekur t'i njerëzit e vdekur t'i djegin jo t'i varrosin. Po mirë, këta që digjen, a e përjetojnë natën e varrit? Absolutisht që po. O vëllezër dhe motra, është quajtur nata e varrit ose jeta e varrit ose bota e varrit se në përgjithësi shumica e njerëzve varrosen. Pra feja ka funksionu për normalitetin. Djegia e njeriut nuk është normale, po megjithatë kjo nuk do të thotë se nuk ekziston bota e varrit dhe jeta e varrit. Argumenti, personi i cili tha fëmijëve të vet, duke dhënë shpirt i mblodhi çunat dhe ju tha, çfarë babe kam qenë për ju? Thanë ata baba më i mirë, atëherë tha po ju lej një amanet. Sa të vdes ma digjni trupin, gjysmën e pluhurit të të hirit ma hidhni në det dhe gjysmën ma hidhni në erë. E keni parasysh? A dini që sa e bon fëmijët këtë gjë Zoti e ringjalli. I tha o robi im pse e bone këtë punë? Pra ekziston dhe funksionon jeta e varrit. Po atë që e han peshku për shembull ose tretet komplet. S'ka lidhje jeta e varrit është jetë e cila ka prioritet dhe përparësi shpirtin dhe jo trupin. Pra funksionon edhe po mos të ekzistojë trupi fare. A është haram ditën e Bajramit me hëngër drekë në restorant? Jo mor vëlla, pse është haram? S'ka lidhje fare, hiç. Ku ta ndjesh më mirë? Aje, megjithëse më e mirë është njeriu të hajë nga kurbani i tij, nga mishi i kurbanit, e po nëse nuk janë kushtet dhe mundësitë, stresi zero. Nëse ne jemi me perioda dhe nuk mund të agjërojmë ditën e Arafatit, çfarë mund të bëjmë diçka tjetër përveç saj? Asgjë. Dhikër, dua, lexim Kur'an, etj, bani shumë gjëra tjera, po thjesht nuk agjëroni. Zoti e din situatën tuaj. Një i afërmi imi është njohur me një vajzë nga Tunizia. Përveç nikahut ato do bëjnë dhe një fejesë të vogël në shtëpi. Mirëpo familja e djalit do që ta bëjë këtë fejesë sipas traditave tona, me muzikë, etj. Ndërsa djali nuk pranon një gjë të tillë, as vajza gjithashtu. Çfarë thotë feja për këtë lloj situate? Në këto lloj situatash veprohet siç thotë çifti kur ata janë në rregull, siç është pyetja në fjalë. Ai thotë, çifti, nuk duam ta nisim jetën tonë me harame. Fejesa dhe dasma është Është guri i parë që hidhet në jetën bashkëshortore. Ata të dy, masha Allah, nuk duan që këtë gur të parë ta hudhin me haram. Duan ta nisin me hallall. Kështu që prindërit t'i frikësohen Zotit e të bëjnë çfarë duan fëmijët, jo çfarë duan ata, sidomos në këtë lloj rasti që ata kërkojnë hallallikun dhe atë që është pa shkel urdhnat e Zotit. Si jemi me kohën? Para një muaji më ka vdek babai në xhami duke falur namazin e jacisë. Normalisht që kjo neve na ka prekur shumë se domethënë na ka ndru jetë babai, por edhe na kënaq pak shpirtin kjo gjë që ai ka vdekur duke fal namaz. Elhamdulillah ku ka mirësi më të madhe sa kjo. Normalisht që kur ik prindi, ik një pjesë e shpirtit nga njeriu, por kur ik prindi në namaz, kjo është që njeriu duhet të kënaqet e duhet të gëzohet e duhet të jetë falënderues ndaj Allahut. Elhamdulillah ç'do të thotë kjo subhanallah. Ku ka më mirë se me e myll jetën njeriu në namaz. Vallahi bilahi kjo është dëshira e çdo muslimani të vërtetë, që Zoti t'ia mori shpirtin duke fal namaz. Këtij ja ka dhënë Allahu këtë bekim, elhamdulillah, ja ka dhënë Zoti këtë mirësi. Kështu që elhamdulillah Zoti e pastë mëshiru, Zoti e pastë fal. Nëse një grua e martuar nuk ka unazë në gisht, sepse unë ka një muaj që e kam hek për shkak se më janë enjtur duart dhe më vinte e vogël, por të gjithë më kanë thënë se nuk e lejon feja ta hekësh unazën. Larg atyne. Pa s'ka lidhje më apo apo t'i këputet gishti se s'e lejon feja. S'ka gjë nga feja e Zotit njëherë kjo punë fare s'ka lidhje nuk është thënë askund kjo punë e para dhe e dyta edhe sikur të ishte prej fesë që s'bon me u heq unaza e dasmës apo e fejesës nga edhe sikur të ishte në momentin që dëmton shnetin hiqet. Hoxhë i nderuar thotë e kam dorën në allçi, a mund të marr abdes duke larë 3 herë vetëm gishtrinjtë sepse brrylin nuk mund ta laj Unë i këshilloj ata vëllezërit e motrat që i sprovon Zoti me këtë punën e allçiut sa më larg ujit dhe mos të bëhen me vesvese. Pse? Sepse ajo po të lahet, po të laget, krijon një lloj myku dhe ka pas njerëz që ju ka kalb mishi. Kështu që s'ka nevojë Zoti s'ta ka ngarku i gjë të tillë. Për shembull e ke allçiun nga këtu, nga këtu deri këtu për shembull. S'ka nevojë me e lag këtë pjesë me ja fut, s'ka nevojë. Këtë pjesë, llogarite 2-3 gisht më poshtë, laje këtë pjesën, laje, këtë pjesën mos e afro fare ujin. Sepse kjo mund të çojë në probleme, mund të çojë në probleme, kështu që nuk e ngarkon Allahu njeriun tej mundësive që ka njeriu. Shumica e medhhebeve që thonë në tilla raste fërkohet allçiu sipër. Ka mendim që thotë jo s'ka nevojë fare, se se ka pro. E rëndësishme. Pra, kujdes me këtë pjesë sepse mund të çojë në dëmtim, dëmtim më të rëndë. Dhe unë di një rast që ma ka thonë një vlla vet, nga që ishte maraklike kjo pjesë e lajte deri afër e ku dëgjon etj etj, edhe kishte fillu mishi me ju kalb nga mrena. Ajo është delikate shumë, do të thonë, nga që s'merr ajër e kështu, është problematike. Po edhe i çik ta lagësh, edhe për rastin e guslit. Pra është mirë që të sigurohet mirë ajo pjesa, në mënyrë që mos depërtojë gjë aty sepse mund t'i sjellë shqetësime dhe probleme. A na këshillon feja të ikim në malin e Arafatit, pra në mëngjes herët atë ditë? Pra, kjo pyetje me sa duket ka ardhur nga një person që ka qenë ato ditë në haxh. Jo. Mjafton të rrish në çadër aty ku je ti në Arafat dhe pranohet duaja edhe lutja nuk ka asnjë lloj problemi. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ka thënë, Waqaftu hahuna wal arafatu kulluha mawqif, unë po rri këtu se këtu, si me thënë, më ra veni me nejt, pra nuk është se po rri se ka diçka të veçantë, unë qëndrova këtu, po Arafati është gjithë njësoj. Po Arafati është gjithë pra vend qëndrim, pra ka të njëjtën vlerë. Kam 15 vite nuse në këtë shtëpi e vjerra çdo darkë Bajramit më thotë mos laj rroba se është gjynah. Mos fshi se është gjynah. A janë vërtet? Jo, nuk janë të vërteta. Përkundrazi atë natë pastrohet shtëpia, rregullohet, e parfumoset, e lahet e çdo gjë. S'ka asnjë lidhje me fenë e Zotit. Thuj vjerrës pyeta hoxhën edhe kështu tha hoxha. Dëgjoj disa pleq që thonë që kur theret kurbani të hapet një gropë që të bjeri gjaku atje. Dhe çdo gjë tjetër e kurbanit duhet të hidhet në të. Gjithashtu thonë që duhet t'i lidhen sytë. Nëse kjo bëhet për efekt pastërtie dhe higjiene, për shembull, hapin një gropë diku, edhe e therin aty që gjaku të bijë në gropë, edhe për shembull pjesët që nuk konsumohen, i hedhin tek ajo gropa që mos krijohet erë e keqe, ku dëgjon, nuk ka problem fetarisht. Ama të besohet se duhet hap gropë që gjaku të bjeri ke gropa se mos bën me e shkel njerëzit, apo ai muhabeti i TikTokut, gjakun e kurbanit nuk e pin toka, rrim e muhabete kështu, këto pastaj kalojnë në besytni, gjëra që feja e Zotit nuk i pranon dhe nuk i njeh. Po për lidhjen e syve s'ka në fenë tonë ndonjë argument që lidhen sytë e kurbanit. Askund nuk e gjen të shkruar këtë gjënë që i lidhen sytë kurbanit, s'ekziston. A është e detyruar falja e namazit të Bajramit për gratë njësoj si për burrat? Varet se çfarë medhhebi ndjek njeriu. Tek ata që thonë se është farz kifaje, edhe për gratë është farz kifaje. Tek ata që thonë është vaxhib, edhe për gratë është vaxhib. E sakta është që është vaxhib për të gjithë, detyrë. Pejgamberi sa në, në Ummu Atije ka thënë, na ka urdhëruar pejgamberi sa që t'i nxjerrim gjithë ditën e Bajramit. Gjitha gratë, edhe ato që janë më të përmuajshmet. Dikush tha, o Pejgamber i Zotit, ndoshta ndonjëra prej nesh nuk e ka manton atë pardesyn që vishet mbi rrobat normale që mban femra në shtëpi, i hidhet diçka sipër. Tha Pejgamberi sa selam, le të marri prej komshijes së saj ose komshia le t'ia bëjë dhuratë sa për të falë Bajramin. Kështu që Edhe gratë dalin për Bajram, njësoj si burrat. Një i afërm im ka një biznes të vogël me të cilin ka krijuar dhe kontakt dhe ka marrë punë përsipër, dy hotele. Merret me mirëmbajtjen. Në momentin që ky zotëria mori hotelin e parë dhe filloi punën, çdo gjë shkoi mirë. Shefi i kënaqur me punën e tij i ofron dhe një hotel tjetër. I afërmi im i thotë vëllait të vet, a dëshiron të punosh ti tek hoteli tjetër? Dhe fitimin e ndajmë fifty fifty, 50-50. Pra tek hoteli i dytë, ti nuk ke punë i thotë me hotelin e parë se tek hoteli i parë punoj unë me grunë dhe me fëmijët e mi. Pas disa muajsh, vëllai i dytë që ka marrë hotelin e dytë në menaxhim i thotë po më han hakun sepse nuk po e ndan dhe fitimin e hotelit të parë me mua ashtu siç unë ndaj fitimet e hotelit ku punoj me ty. Ky vëllait tjetër ia fut kot. Në vend për të qenë falënderues ndaj vëllait që i gjeti punë e i hapi punë, edhe i tha unë po të fus këtu, po do ta ndajmë bashkë fifty fifty. Ky tani i thotë, jo vetëm që ashtu, po Kështu që hajr inshallah, kur futet paraja prishen shumë gjona, kur futet leku prishen shumë gjona. Për këtë arsye ka thonë ai i moçmi el fulus tughayyiru nufus. Paraja ndryshon edhe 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 karakterin e njeriut, pra me kuptimin është sprovë e madhe. Për këtë arsye njeriu njifet ku në udhëtim, ku ke paraja, ku kur ka pushtet dhe i jepet mundësia për të marrë hak, ose kur jepet fuqia apo kur ka mundësi me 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 shpreh atë hidhërimin e tij. Kështu që në këtë rast nuk i ka asnjë hak, përderisa ka pranuar në fillim që të punojë ke ky hotel fifty fifty, ky mund të ketë edhe 10 hotele të tjera, ça do të ndajë fitimin me këtë? Pra kjo është marrëzi. Nëse është kështu siç më është bërë pyetja. Kur kam marrë gusël, kam marrë farzin e guslit. Kur jam pastruar tek pjesa e organeve një herë kam larë, pastaj duart dhe pastaj kam bërë nijetin për gusël. Dhe nuk e kam ditur që organet duhet t'i lajmë gjatë guslit. Dhe kam menduar se mos prishet gusli. Edhe një herë. Kur kam marrë gusël, pra kur ka la trupin, kam marrë farzin e guslit. Po farzi i guslit, çfarë do të thotë? Gojë, hundë dhe gjithë trupin. Futet aureti këtu, futet aureti. Nejse. Po kur jam pastruar tek pjesa e organeve, një herë i kam larë, pastaj duart dhe pastaj kam bërë nijetin për gusël. Po nuk kam ditur që edhe organet duhet t'i lajmë gjatë guslit. Kam menduar se prishet gusli. Kam agjëruar dhe kam falur, kam qenë shumë i udhëzuar dhe vazhdoj të jem, por nuk e di a më janë pranuar agjërimi dhe namazi me këtë lloj gusli. Agjërimi njëherë s'ka lidhje. Stresi zero, iku. Tani për sa i përket namazit. Ky me sa duket me ça kuptoj unë, ça ka bo? Kur ka marrë gusël, ka la një herë auretin, pastaj ka bërë farzin e guslit, pra gojë hundë edhe gjithë trupin. Në rregull je, s'ka asnjë problemi. Po ky merakun e ka domethënë se masi ka la auretin, ka bo nijetin e guslit dhe s'ka la auretin. Jo, faktikisht ky kur ka bo guslin, uji ka rënë edhe në auret, kështu që je në rregull, stresi zero. Do të pyesja, nëse nuk bëjmë kurban nesër, po i blej disa ushqime dhe ja çoj dikujt për sevap. Pra bëhet fjalë për Bajram, thotë nuk po blej kurban, po po blej ushqime t'ja çoj dikujt për sevap. Nuk e zëvendëson ky veprim atë veprim. Pra nëse dikush për shembull kurbanin sa bën, për shembull le të themi 200 euro. Dikush boni 2000 euro ushqime dhe ja shpërndau 10 të varfërve nga 200. A i vlen kjo për kurban? Nuk i vlen për kurban. Nuk i vlen për kurban. Nuk i vlen, s'quhet. A ke sevap? Ke sevap se ke nda ushqim, po jo se ke bërë kurban. A është mirësi me u ly fëmija në ballë me gjakun e kurbanit, se po më thonë se duhet m'u ly. O Zot i madh, o Zot, nga e kanë gjetë mor vëlla këtë punë. Elhamdulillah. Nuk ka argument për këtë punë dhe larg besytnive. Kam lexu se kur therish kurban nuk duhet të agjërosh derisa të falet namazi. Ah, kam lexu se kur therësh kurban duhet të agjërosh derisa të falet namazi pra, jo të agjërosh, agjërim. Po nuk hahet dhe nuk pihet derisa të bëhet kurbani. Po jo si agjërim. Jo me nijet agjërimi. Por prej synetit është që kur jemi në fitër bajram, pra bajrami i Ramazanit, është mirë që kur dalim nga shtëpia të hajmë diçka, që ta thyjmë atë agjërimin që kemi bo një muj. Kurse në rastin e Kurban Bajramit, është mirë që atë ditë mos të hajmë asgjë, është mirë. Po nëse hamë, s'ka asnjë problemi. Po është sevap, është synet, është më mirë. Derisa të bëhet kurbani, pra nuk është agjërim, se s'quhet agjërim 2 orë. Nëse thu agjërim me kuptimin gjuhësor, ok, po jo agjërim me kuptimin e agjërimit. E kam pre një kurban, elhamdulillah ma kanë pru të prem në shpi. Unë jam në Itali dhe e kam nda nëpër tre qeska, nëpër tre shpi. Si me e bon nijet, në tre e bëra sepse jam gurbet, s'kam ku me e nda. Haje të gjithin vetë, ça problemi ka? Bismillah, po s'pate ku me e nda, mëshoji, bismillah. Thirr njerëzit për drekë atë ditë edhe hajini të gjithë bashkë. Desha me të bo një pyetje rreth kurbanit, a duhet që t'i falim dy reqat ne që presim kurban, sepse hoxha kështu na thotë. Po mirë, po po kasapi Justit e hoxhës që do të bëjë 500 kurbane. I bie me fal nga dy rekata, i bie me dal ke arratares. Jo, jo, nuk ka dy kurbane, jo, nuk ka dy rekat për kurban, nuk ekziston. Nuk ekziston fare. Se hoxha këtu po na thotë që të falim dy rekat, po nuk po na thotë se çfarë njeti. Hoxhën duhet me denoncu. Duhet me i çu letër atje ke myftinia e zonës që hoxha kështu kështu na thotë, marri masa myftinia ndaj tij. A vallë është obligative që çdo vit theret nga një kurban? Po vallë, ashtu është. Obligative çdo vit. Unë do të bëj kurban për vete, mirëpo dikush do të më bëjë dhuratë një pjesë nga kurbani i tij, a bën me e pranu? Po, bën, s'ka asnjë lloj problemi. Nuk ka asnjë lloj problemi. Më kanë thënë me la tesha është gjynah kur o kurban bajrami, derisa të dalin haxhit prej Qabes. Po ka haxhit që dalin prej Qabes mas një muj. I bjer me me të çu në lavazh pastaj. Kështu që s'ka lidhje kjo punë fare, është besytni. Pasi ther kurbanin, thotë zorrët ja zi dhe ja jap qenit. Hajde qen me fat hajde. Por më kanë thënë disa të afërm që zorrët duhen groposur. Këta të afërmit duhet me i porosit që të marrin llall. I hedhin pak kripë, i çik ujë, ta përzin edhe ta pinë tre herë në ditë nga i litër. Po çfarë lidhje ka kjo punë burrë i dheut? Çfarë lidhje ka? Kurbani është i joti dhe me kurbanin dhe me pjesët e kurbanit bën çfarë të dush. Vetëm se nuk lejohet me shit pjesë nga kurbani, një dhe e dyta, nuk lejohet me e lon kasapit si kompensim. Si jemi me kohën? Ha, edhe 5 minuta, ok. Kemi pre kurban, thot për Bajram. Kemi pas bo nijet 300.000 lek. Mirëpo kurbani ka kushtu më pak. Ku t'i çojmë lekët? Ke arka shpisë. Ka njerëz që besojnë kur e ke nda i çmim, as bën me bo pazar, sa thot ai zotnia, kaq. S'bën me bo pazar, sa është kurban. Për, për çfarë lidhje ka? Nuk ka lidhje fare. Kështu që stresi zero. Kur do të varrosemi ne ato tre pyetjet e varrit thotë, në çfarë gjuhë na bëhen? Në gjuhë që ti e kupton. Në një gjuhë që ti e kupton. S'ka ndonjë argument për zhvillimet e gjuhës në botën e varrit as në botën tjetër. Nuk ka argument se çfarë gjuhë zhvillohet. Ka një mendim që thotë është gjuha arabe, ka një mendim që thotë gjuha që ka pas personi në këtë botë, por më e saktë është se nuk ka argument për këtë pjesë. E rëndësishme është që njeriu kupton pyetjet që i bëhen. Kjo është e rëndësishme. Kisha hall thotë se mos bëhen gjuhën arabe, unë s'di arabisht. Pa stres, mos e vrit mendjen. Po i pate ditë në këtë botë, edhe po i pate zbatu në këtë botë, do t'i përgjigjesh pa merak fare. Burri im ka blerë një makinë të re dhe disa njerëz i kanë thënë që duhet me të dhonë njerëzit ndonjë lek sado të vogël që të eci mbarë. Mirë që e ka kjo punë, elhamdulillah. Gjithë njerëzit nga i çik, qit, i qit ky lek të kerrit, lek të makinës. Kjo është bestytni, nuk ka lidhje fare me fenë e Zotit. Nëse baba im ose nëna ime, kur kanë qenë të ri, kanë bërë mëkate, ose babai bën akoma mëkate, është e vërtetë se edhe mua do të më dënojë Zoti për mëkatet e tij? Jo. Ti thjesht duhet ta këshillosh, kaq, mbaron historia jote. Ta këshillosh në formën më të mirë, në mënyrën më të mirë. Po jo që ty të zejnë mëkatet e tij, jo. Më fal thot për pengesën, nuk ka asnjë lloj problemi. Desha ta di se mua më thojnë se kur të jesh në punë nuk është e obligueshme të falet namazi. Këta janë Xhahila, injorant. Muslimani duhet të falet në punë, në pushim, kur rrin, kur lëviz, kur ecën, kur udhëton. Muslimani vetëm po vdiq nuk duhet të falet namaz. Ose po qe në gjumë, ose po harroi, ose femra nëse është me ato të vetat. Përndryshe namazi nuk bie asnjëherë nga muslimani deri në momentin e fundit të jetës. Kur bëjmë dhikra duhet patjetër të jemi të veshur s'ka lidhje. Dhikri nuk ka kritere. Dhikri, pra përmendja e Zotit, mund të bëhet edhe me tuta të shkurtna, çfarë lidhje ka s'ka lidhje. Kush ka për shembull flet gjumë, nuk ka lidhje fare. Deri kur është e lejuar me fe që të bëhet abort? Aborti nuk lejohet në Islam, përveç se nëse dëmtohet shëndeti i nënës ose jeta e nënës lejohet dhe s'ka kohë. Rasti i dytë është nëse zbulohet tek embrioni, tek foshnja, ndonjë sëmundje nga ato sëmundje të cilat shkaktojnë dëmtim për të ose për kujdestarët e tij dhe nuk është plotësuar katërmuajshi, në këtë rast lejohet aborti në Islam. Pra, u zbulu një sëmundje e rëndë, nga këto sëmundje të cilat shkaktojnë shkaktojnë, si me thënë, preokupim, dhimbje, shqetësim për prindërit, kujdestarët e tij. Dhe u kap sëmundja para se m'u plotësu 4 muajt, pra para se me kalu dita 120, para se me hy dita 121. U kap sëmundja, u vërtetua dhe abortohet, lejohet në Islam. Lejohet në Islam. Ndërsa, nëse kapet sëmundja ose problemi mbas. Ditës 120 nuk lejohet dhe kjo konsiderohet sprovë. Sepse i ka fry shpirti. Ne muslimanët besojmë se mas 4 muajsh ditën 120 fryhet shpirti. Dhe nga ky moment e mrapa nuk lejohet vetëm nëse dëmtohet shëndeti i nënës ose jeta e saj, për këtë rast nuk ka kohë. Lejohet në çdo kohë, sepse nona është baza dhe nuk dëmtohet baza për shkak të degëzimit. A kam të drejtë me ja çuar vjerrit një umra me paret e mia? Mashallah, po ke të drejtë, Zoti shpërbleftë. Allahu ta shpërbleftë, Zoti nderoftë. Quhet, vlen. Mirë, atëherë me sa duket ka ardhur koha. Po mjaftohemi me kaq inshallah. Zoti ju shpërbleftë, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.